Përshëndetje, përshëndetje, sot me 6 dhjetor 2025, Qafë Dulës, këtu, këtë ditë të bukur, ditë të shajtë, Qafë Dulës, po, une, rruga që nuk nalet, si në Bllacë legjendare, si, po, po, Qafa Dulës që kjo, E, që kjo ka histori të madhe Qafa Dulës, ka jashtëzakonshëm histori më të madhe, e, Dulja o në në komunën e Suharekës, po, e, e historia flet vetë. Evo po shihet mbrapa Suhareka po shihet Theronda i thomi Theronda non po shihet për mbrapa kodrës po sot me 6 dhjetor une e bëra në Qafë Dulës Po, të restorant Kafe Dule. Po, ja. Ju përshëndes gjithve, uroj ditë të mbarë, këtë ditë të bukur. Ja, edhe qielli po thot mirë jeni. Veç aty ka Vraniqe, ka Budakova, Dardhishta, ka me ra borë.